الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فانا رويم الله تبارك وتعالى يدرغو صلوات والسلام على متداشر تون محمد عليه السلام تندرو على بزر الموترا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في المشت دشراي تبركتاي فيتنا ديوبة سيكورة ديات شن فيلم نهاب يتكتي سيميناري ju kam porositur, prapë dëshiroj ta ripërsëriti porosin time për veten dhe për ju. Gjithmonë ta kemi në hatër dhe në kujtesë se qëllimi ynë dhe motivi jonë kryesor që ne po vazhdojmë të takohemi dhe ju të ndahni prej kohës tuaj të çmuar dhe të prezentoni këtu është që ne të fitojmë dhe të arrim kënaqësinë Allahut të barekut. Për ata është shumë e rëndësishme ta kemi atë qëllimin dhe njetin të pastër. Qëllimi jonë është të arim, të prekim, knatësin, razin e Allahut Gjellë vë Ala. Dhe lusim Allahun Subhanu vë Ta'ala që këtë takimi joni tjetë prej punëve tona të mira që nese do të nabëj dobi në takimin tonë me Allahun vë Gjellë. Për ndryshë, këtë takim nese nuk karakterizot me këtë specifik, atëre do tjetë një takim i radhës i cili do tjetë dëshmi për balë neve, nuk do tjetë dëshmi për ne, po do tjetë dëshmi kunder neve. Unë kam zgjedhur dhe kam insistuar edhe vëzrit organizatorët kanë pranu dhe ju ka pëlqy ideja që një prej temave tona tjetë një tem enkas për motrat tona dhe kam zgjedhur një tem që ka të bëj me aspektin se si pejgamberi a.s. i dërguar i Allahut i ka trajtuo gratë apo gjinin femërore. Dhe këtë po e bëj për dy arsye kryesore. Arsyeja e parë është se ne kemi shëmbëlltyr Muhammedin a.s. Allahu fuqiplot në Kur'anin famlar të kërkon nga ne që ne atë ta konsiderojmë shëmbëlltyr. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Me të vërtet në të dërguarin e Allahut Muhammedin, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të, keni shembullin më të lartë. Ne kemi yrnek në jetën tonë, ne kemi shëmbëlltyr. Arsyeja e parë është se ne duhet ta kemi shëmbëlltyr Muhammedin a.s. është i pari jon, është prisi jon, është imami jon, është profeti jon në gjitha aspektet e jetës. Po neve tani po na intereson në këtë aspekt të veçantë. Si ishte pejgamberi a.s. me gjinin femëror? Si i trajtonte ato? Nëse arsyeja e dytë është se ndoshta ndonjësh prej neve është në një pol apo në një pol tjetër, është në ekstreme të kundërta, ose është neglizhent edhe tolerant jashtë atyre masave dhe parametrave që i ka vendosur Resuli a.s., ose do me e tregu atë burrërinë e tij, është në ekstremizëm të skajshëm, duke tregu se unë jam burrë dhe ne si shqiptarë që jemi. Ne kemi nga tradita jon, edhe nga mentaliteti i kalum, i trashiguar vite, nuk po flasu në para 20 viteve, as para 50 viteve, mirë por mentalitetin dhe në kulturën ton, nuk e kemi qasjen korekte për balë gjinisë femërore. Edhe nuk po du me bastardu këtë tem, po jam i obligum dhe i detyrum me e bo një vrejtje. Në shumëtën e rasteve, kjo sjellje e jona jo korekte për ballë gjinisë femërore është rezultat i edukatës të cilën edukat na ka ofru kanuni i lek dugazinit. Kanuni i lek dugazinit është aq i mbrapsht, është aq i egër, është aq i tmerrshëm, sa që ai ka ndiku dhe ky shtresim ka arë në shprejhje me shekuj, diri sa ne kemi formua dhe karakterin ton, edhe personalitetin ton, edhe dëshiroj vetëm të asili një shembull i cilë është paradoks i kohës. Ne atje në Kosovë, po besoj që kjo nuk dalon shumë edhe në viset edhe në trevat e juja, i kemi heret, jo tani në kohën moderne, mirë për heret, kanë qenë ato odat e burrave, odat, dhomat ku kanë nejtë burrat. Edhe një plak, plaku i fisit, haji, pesko namaz, i ka thonë shoqës vetë, grusë,
se ka qenë në atë kohë, ka qenë turp me ndajt burat me gra, burat ka ndajt në orë, tër ditën. Kur ka qenë koha punës, grat ka ndajt me kalamaj, i ka thonë grus, kur vjen koha e drekës edhe e sjellë ushqimin, nuk kete drejt me shkelë në odën e burave. E lën ushqimin aty pranderës. Po e shënit qëfar e gërësia, okay? E gërësia. Kjo nuk ka të bëjnë e islam. Për ato të më thonë, unë kam dëshirë, unë e di që ju këto i keni të qarta edhe i dini, po unë po du këtë mesaj me o përcjel edhe të tjerve, ne me shpalos qasjen e islamit se të tjerët edhe përëndimorët, po dhe të tjerët kanë paragjykime dhe neve në atakojmë pikrisht në një prej luftave që botë është se ne nuk respektojmë gjinin barazore, ne nuk kemi konsiderat gjinin femërore, ne i robrojmë, për shamë dhojnë, ju mjekroshat, ju muslimanet i keni fut në shamia gratë juaja, i keni robru, atyre u mungon liria, nuk jeni të kujdesshëm, e gjërat e tila për ata unë kam zjedh, para vetit i kam disa hadithet pejgamberit alesem, që do të mundon të mos bëj komente rreth tyre, vetëm ajo kur është e nevojshme, dëshiroj që të ne të mendojmë rreth aty në haditheve të pejgamberit alesem, që të gjitha këto hadithe janë të vërteta, dhe këto hadithe të regojnë, se si duhet ta konsiderojmë ne gjinin femërore, si ta trajtojmë atë. Hadithi i parë është hadithin të cilin transmeton Ebu Hurera radiallahu, i cili thotë: "Ja'a rajulun ila Rasulillah fa qala ya Rasulallah man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati?" Fa oidir guri Allah. Kush është ai njeri i cili meriton kujdesin më të madh gjatë jetës që un ta shoqëroj atë? I dërguari Allahu tha: "Ai njeri që meriton kujdesin më të madhin është Ummuke, nëna jote." Tha, kush e ka radhën pastaj? Pejgamberi herën e dytë prapë tha, nëna jote. Për herën e tretë tha, kush vjen tash pas? Pejgamberi alajhissalam tha, prapë nëna jote. Një transmetim ka ardhur 4 herë është përsërit. Pastaj pejgamberi alajhissalam tha, thumma ebuke, pastaj vjen baba jote. Sot shiqoni vëllazër trajtimin dhe shiqoni në çfar pozicionit lartë e ngritë Resuli a.s. gjirin femërore në këtë rast nanën. Cili është njëriu i cili meriton kujdesin më të madhin në botë? Nëna jote. Hadith i dytë. Transmeton prap Ebu Hurera radiallahu anhu i cili thotë se Resulullahi a.s. ka thënë: "La jafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radhija minha akhar." Thotë pejgamberi a.s. Mos ta urej besimtari besimtaren. Këtë hadith engas flet në raport, në aspektin e raportit bashkëshortor me zburit dhe grus. Pejgamberi a.s. thot, besimtari nuk duhet ta urej besimtaren. De facto, buri nuk duhet ta urej në gruan. Nëse një pjesë e moralit saj nuk i pëlqen, ka shumë pjesë tjera që i pëlqen. Fjalanjen, une nuk jam i kënaqur me bashkëshortën time në një aspekt të caktum. Mirë po ne nuk duhet tani ta gjykojmë për atë aspekt të caktum, për një mentalitet të caktum, edhe t'i lojmë krejt pjesë tjera. Pejgamberi alajhissalam, dhe më thonë, kërkon prej neve që të bëjmë kujdes. Dhe të thotë, sikur pejgamberi alajhissalam në porositë kështu. Nëse ti me një pjesë të mentalitetit të gruz, nuk pëlqen, nuk pajtosh, shiqoj pjesë tjera se sigurisht ke më pajtu. Shqyqoj pjesë tjera, sigurisht kemë u pajtu. Hadithi tjetër, në fakt nuk është hadith, është ajeti të cilin në të regonë në gjarjen dhe shkakun pëse ka zbrit ajeti, Ibn Abbasi radiallahu anhuma. Fjala është për ajeti 19 të kaptinës Nisa. Allahu dhul gjelal thot, ja ju ledhina e menu, la jahillu lekum entarithun nisahe karha, wa la ta'dulu hunne li të dhebu bi ba'dim ma atejtumu hunne. Allahu dhul gjelal, në kaptinën Nisa, që që një vëzër, një kaptinë e Kuranit ka emrin kaptinë e grave. Edhe kjo është, dhe më thonë, edhe kjo është një fakt dhe është një dëshmi që të regon kujdesin e islamit për gjinin femërore. Pastaj ju e dini, një kaptinë tjetër e Kuranit famlartë mban emrin e një gruaje e cila është një prej aty në grave më të njohura në botë, kaptina Mërjem, e cila ka qenë nana e Isës, a.s. Prapë këtu shihet kujdesi islam.
Allahu fuqi plot në kapitullin Nisa ku flet për gratë në ajetin 19 thot: O ju besimtar, nuk është e lejuar për ju ti trashigoni në mënyrë të dhunshme gratë tuaja. Për çka ka zbrit kjo ajet? Ibn Abbas i tregon. Thot kur ka ndodhur dëgjoni me mend. Thot kur ka ndodhur një grus me i vdek burri në ignorancë. Aleikum selam. Para se marrë Kur'ani famlart, dhe pastaj kjo mentalitet është për cilë, thot grun e kanë privu prej të drejtës se trashëgimis. Edhe kanuni këtë e gërësire konfirman. Dhe ne shqiptarët që e privojmë vajzën prej trashëgimis, të e kemi trashëgun prej kanunit. Vajza nuk ka drejt me lip hise. Me bo motra me lip hisen, vëzrit qonë edhe mundën edhe me leqit. Ha? Me volanet. Si i kërkon? Po ajo, a nuk është ajo, a nuk është ajo fëmija i këtyre dy prindërve? Do të thotë kur i ka vdek burin e ignorancë, një gruaje e kanë privu, ja kanë marrë të drejtën e trashëgimis, ose nëse i kanë japë të drejtën e trashëgimi, nuk ja kanë japë atë pjesë që i takon. Kanë abuzu. Allahu te baraka wa taala në mbrojtje të drejtave të grave. Ja ju alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha. Nuk lejohet ju besimtar në mënyrë të dhunshme ti detyroni gratë tuaja në të drejtën e tyre që kanë të drejtë në aspektin e trashëgimisë. Argumenti i radhës është hadithin të cilin e transmeton Enesi radhiyallahu anhu. Thot ka thënë pejgamberi alayhis salam: Men ala jariyetaini hatta tabluga jaa yawm al-qiyamati ana wa huwa damma asabi'ahu. Dëgjoni ju që Allahu dhul jalal ju ka ndëruar dhe ju ka fal fëmi vajza. Thot pejgamberi alayhis salam: Ati njeriu të cilit Allahu i ka fal dy vajza, i edukon ato derisa ato vajza e arrin moshën e pjekurisë. Thot ky njeri me mu do të vjen në ditën e kiametit zbashku si kur se janë këta gishta, dy gishta. A nuk është privilegj për ty me konë afer me pejgamberin a lesam nesë në ditën e kiametit? Pra po këthemi të mentaliteti jo një qëroditum. Ne kemi tendencë atë mentalitetin e qëroditur me ndru, me zavendësu me mentalitetin e shëndosh e që e kemi shëmbëtyr Muhammedin a lesam. Nuk e di ka Shqipëria, po në Kosovë një njeri bët kahër, hidhrot, i bjen krejt dunjaja nëse Allah i falë vajzën. Se me bu mja falë, Allah mja falë vajzën e dytë ose të tretën, aj e konsideron vetën njëri të mjerë. Ndërsa islami, për gjinin femërore, thot, nuk ka kësi hadithe nëse Allah të falë djemë. Për djemë, ja. Kjo është ekskluzivisht për vajzën. Ekskluzivisht për vajzën. Në transmitim tjetër, thot pejgamberi alayhis salam, kuj Allahu ja falë dy vajza, ka një transmitim tjetër tri vajza, dy e më shumë, nuk ka problem, i rrit, i edukan ato, me edukatën dhe sjellin islame, thët këto vajza do të bëhen penges për prindrit e tyre prej zjarit e gjenimit. Andaj, nëse Allahu të ka ndëru prej mirësivit e ti dhe të ka falë vajza, ti këtë kuptoje se Allahu të ka hap një derë prej dyrve të gjenetit. Kështu kuptoje këtë? Allahu dhe me të afru të gjenetit, insha Allahu ta'ala. Argumenti i radhës, prapë është argumenti që transmetohet prej Enesit radiallahu anhu. Kur kanë ardhë muslimanët me pejgamberin a islam janë detyru të migrojnë prej Mekës Medinë, kur kanë ndodhë hijreti, kanë ardhë Medinë, Medinë ka pas jehudi që fut, edhe në Mekës ka pas që fut, për herë të parë muslimanët janë taku me që fut, edhe kanë fillu me njoft një pjesë të mentalitetit të jehudve, qifutve. Dhe një prej mentaliteteve të qifutve ka qenë, pardon nga ju, kur gruja është në ciklin mujor, me cikl menstrual, në periudhën e hajzit, jehudit kanë pas mentalitet, nuk janë afru të gratë të tyre, po asë nuk kanë fjet një dhomë me to, asë nuk kanë hongër ushqim me to. E kanë konsideru këtë periud që një periud
Dhe më thonë, konsiderata e tyre për këtë periudhë, e që kjo periudhë është një proces fiziologjik normal, ata shiqoni, dhe më thonë, qëfar nënqimimi i kanë bë gjinisë femrore. Për këto, Allahu ka zbrit ajet. Edhe kur kanë dëgju sahabët, disa prej sahabët, sigur disa prej tyre, dhe më thonë, janë qudit. Dhe Allahu të baraka wa ta'ala, por mos me leju që dikush të joshet eventualisht prej këti mentalitetit që roditur, Allahu ka zbrit ajetin prej kaptinës El-Baqara ajetin 222, thot Allahu fuqiplot, wa es'alunaka 'anil mahid, kul huwa adha, fa'tazilun nisa'i fil mahid, hatta yatahhurn. Thot Allahu dhul gjilal, o Muhammed, vinë dhe të pyesin ty rreth ciklit menstrual. Kanë marë sahabët me të pytë? Kanë marë sahabët me të pytë rreth ciklit? Përshkak se së të gjohëm. Jes elona ke anil me hildë, vinë dhe të pyesin ty për ciklin. Allah azo gjeli të pegamerit. Jepe përgjigjen, tani të regoj qëndrimin e dur të islamit. Kull hua edhe, thuaj, cikli është një periud e cila përmban në vete në veri. Fa atezilun nisa e fil me hildhi, largohoni prej grave të tuaja gjatë kësaj periude. Largohoni në nënkupton të mos keni marrëdhënie intime. Që ka bën pejgamberi? Deri sa të pastrohen ato. Pastaj kur ato të pastrohen, i kthehet muslimani normalitetit. Çka ka bërë pejgamberi alayhisalatu wassalam? Praktikisht për me kundërshtu jehudët, Aisha radiallahu anha, ka qenë me cikën, pejgamberi alayhisalam ka shku tek Aisha radiallahu anha dhe ka kalu natën me të. Dhe të nesërmen u ka të regu shokve dhe muslimanve, u ka thonë se ne nuk jemi sikur jehudet që kur gratë të tyre janë në cikëm, largohen për e tyre. Ne prap i trajtojmë njëjtë, mirë po e vetë një gjë e cila ndalohet është marrëdhënia intime me gratë. Kur kanë dëgju jehudit, për këta kanë thonë, e kanë qitë një fjalë jehudit, kanë thonë, nuk po dënë me lonë asë një pjesë të mentalitetit tonë Muhamedi, e që nuk dënë me kundrështu dhe me ndryshu. Gjdo gjo! Po, vëzër, Islami dënë që ne të ndryshojmë në gjdo aspekt. Kër jemi të kjo mesele, po e përmendi edhe një hadith tjetër, të cili vjen prej Aishës radiallahu anha, e cila thëtë, kana Rasulullahi jetë tekiu fi hijri wa ana hajut, fa jakra ul Kur'an. Thëtë Aisha, kam qenë në periudhën kur kam pas ciklin mujor. Ishte pejgamberi në shtëpin time, ishte, une isha e pështetur, se me dhënë isha e shtrir, pejgamberi lexon të Kur'anin. Në dhënë kjo është informat shtesë. Në dhënë Aisha radiallahu anha, në këtë gjendje, ka dëgju pejgamberi duke lexu Kur'an. Se ne edhim nga regullat e jurisprudentës islame, edhim se nuk lejohet femra në atë periudhë të falë namazin edhe të agjeroj, mirë po, dhe më thonë kjo është një informatë shumë në rëndësi, edhe pse ajo ka qenë në këtë gjendje, pejgamberi ka lexu Kur'an, po të ishte kjo gjendje kaq e keqe, në thojza, sikur e kanë konsideru jehudet, pejgamberi nuk kishë me leju, a ishën me dëgju, qka me dëgju? Kur'an, po kishë me i dhonë largohu, edhe kishë me e debu. Në thotë pejgamberi asam ka dashtë me e përmisu edhe këtë mentalitet në përballë gjinisë femërore në këtë aspekt, saj përket aspektit të ciklit. Pejgamberi a.s. ka qenë njëri shumë i kujdesshëm, dhe ne duhet të kemi shëmbëllëtyr, edhe në kujdesin e ti në aspektin e ndjenjave. Pejgamberi a.s. ka qenë shumë i kujdesshëm dhe nuk ka provu me i lëndu ndjenjat e gjinisë femërore, në këtë rast ndjenjat e grave të ti, edhe të vajzës të ti, edhe të grave të tjera në përgjësi. Dhe gjeni që ka thët Aisha radiallahu anha,
Në hadithin e vërtetë të cilën transmeton Buhariu dhe Muslimi, këto hadithe janë të vërteta që po i përmendi. Mirë po në kursim të kohës nuk po i përmendi transmetuesit. Thot Aisha radhiyallahu anha, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni la'lamu idha kunti anni radhiyatan wa idha kunti alayya ghadbi. Pejgamberi alayhisalam i ka thënë Aishës, oj Aisha, dëgjoni këtë hadith është i bukur. Thot unë e di oj Aisha kur ti je e gëzuar me mu, edhe atëherë kur je e hidhruar me mu, kur je e disponume dhe kur neki nuk je e disponume. Thët, kur je e gëzuar me mu, Aisha me pejgamberin e sa, thët, ti thush pasha Allahun e Muhammedit, pasha Zotin e Muhammedit. Thët, ndë njerë kur je hidhru me mu, Aisha me pejgamberin, thët, thush pasha Zotin e Ibrahimit. A i Zotin Ibrahimit dhe i Muhammedit dhe i, unë është një i tjerë, thët, thët. Mirë për është, që anë mentalitetin e gjinisë femërore nga njëherë dhe më thonë, atë hidrimin, atë temperamentin, atë inatin, atë kokëforcin, kërë i dhënë me pejgamberin e islam, dhe më thonë, si kur për inat pejgamberit, me e lëndu dhe me e tregu se une, ka thonë, pasha Zotin Ibrahimit. Aja është i njëti, si Zotin Ibrahimit, si pejgamberit të Muhammed, është i njëti. Mirë për është, që anë dhe më thonë, kujdesin e pejgamberit e islam për ndjenjat. Pejgamberi ka pas kujdes të veçantë për aspektin e ndjenjave, e që ne duhet kemi të kujdesshëm në këtë aspekt. Hadithi i radhës prap transmeton Aisha radhiyallahu anha, e cila thot: "Kharajtu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi." Thot: "Kam dalur disa herë në udhtime me Muhamedin alaihi salam." Thot dhe në atë kohë unë kam qenë në mosh shumë ere. Edhe nuk kam pas pesh. Thot dhe i kam thonë një ditë pejgamberit a.s. Apo dalim në garim, në vrat, me bo garë në vrat, kush po del i pari, me pejgamberit. Thot edhe kam dalë para pejgamberit. Thot kam kalu disa vite, kemi qenë në një udhtim, thot, dhe unë e kisha fitu pesh, Aisha me dhe. Tha pejgamberi, a dalim në vrap tani? Thot, kësa i radhe pejgamberi dulë para meje. A, dhe më thonë, që qo, pejgamberi a.s. kjo është një shembull që të regonë se është kujdes për atë aspektin e ndjenjave që mos më u lëndu në asë një rast. Është e pamundshme, njeri unë dënjera do të bënë lëshime dhe do të gabaj se njemi njerës, do të lëndohemi. Mirë po, neve po në interesën standardi i përgjithshëm që ne duhet të kemi qasjen tonë përball grave apo përball gjinisë femërore, gjithmonë duke pasur shëmbulltyr pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në qasjen e tij përball gjinisë femërore. Argumenti i radhës është hadithi i cili transmeton Xhabiri radhiyallahu anhu, i cili thotë: Hyri Ebu Bekri radhiyallahu anhu, kërkoj me hyrë Ebu Bekri, kërkoj leje Ebu Bekri me hyrë në shtëpinë e pejgamberit a.s. Fa wajada nasan julusan bi babihi. Kur afrute shtëpia pejgamberit a.s. Ebu Bekri, kishte pa një grup të njerëzve ishin ulur pranë derës së Rasulullahit a.s. Lëm ju të dhe li ahadin minhum. As kuj nuk i kishte jepur leje pejgamberit për këti grupit njerëzve me hyrë në shtëpinë e pejgamberit. Ebu Bekri provoj kërkoj leje, fa udhina lehu, i epi leje pejgamberi, Ebu Bekri me hy. Fa dhekhala thumme aqbala Umar. Masi ka hi ka orë Omeri, edhe Omeri i ka po një grup njërzve, po presin të dera pejgamberi, pejgamberi s'po jep leje me hy. Edhe Omeri ka provu me lyp leje, me hy aty, pejgamberi a.s. i ka jap leje edhe Omeri. فوجد النبي جالسا حوله نساءه واجما ساكتا كور كان هي نجاني بما مال اي كان بو بيغامبيري نال السلام ابو بكر و عمر فرتي تجيتا غراتي تقولوا رب بيغامبيري عليه السلام وفات غراب كيش تندود ني سيتوات اي باكنش çka kishte ndodh, cili ishte problemi pse pejgamberi ishte tubu me gjitha gratë tij, edhe lejoj vetëm Ebu Bekri dhe Omeri me hy. Pse Ebu Bekri dhe Omeri? Se pejgamberi a.s. ishte dhondri edhe i Ebu Bekri, ishte dhondri edhe
I Omerit e kishte Aishën të bijën e Ebu Bekrit gru, po e kishte dhe Hafsan, e cila ishte bija e Omerit, radiallahu anhu. Gratë e pejgamberit, jo këtë dyja, të gjitha, i këshin bo pak presion pejgamberit në aspektin e jetës dë botës. I kërkonin pejgamberit, kushtimisht po them, një jetë më komode. Kërkonin që pejgamberi mi u ble dhurata, edhe e këshin hidhru pejgamberin a.s. dhe e këshin pru pejgamberin në një pozit të palakmushme, duke ditur se pejgamberin nga aspekti ekonomik, nga aspekti material, nuk ka qëndru mirë. Dhe çka ju tha pejgamberi a.s. Pejgamberi s.a.s. mu tha, le e kulem në shenjen, e tash këtu dhe më thonë në këtë situatë palakmushme, Ebu Bekri provoj me relaksu situatën. Se Allah ka zbrit edhe ajet për këtë ngjarje. Allah ka zbrit ajet dhe ju ka thonë gravet pejgamberit. A doni me zgjedh pejgamberin edhe ahiretin më konë me pejgamberin, apo doni me zgjedh dunjan, e pejgamberi ka mu divurcu për i gjithë juve, edhe ne kemi mi uzavëncu juve me do gra më të mira. Dhe me këmos me ndoni që jeni gratë më të mira. Ju keni pas fatin që jeni gratë e pejgamberit. Por nëse nuk doni me zgjedh pejgamberin dhe ahiretin, ne kemi zgjedh do gra dhe më të mira se ju. A, kështë të kërcim. Për gratë e pejgamberit. Ebu Bekri për me relaksu situatën dhe ja Rasulullah. Kër jemi kon në Mekë, o kon një zaman tjetër. Kër jemi anë Medine, gratë tona, ty po gratë e Medinelive, jenë prish. Edhe në kanë marë krahun. A pejgamberit e shkoj buza nga. Thonë, ne me kelit, jemi kon, po, ta shonën po shprehen në gjithë, jemi kon më burra. Po kur edhe në Medine, këtu gjinia femrore në Medine kishin një hapsirë dhe një liri më të madhe, edhe gratë tonë atash u preshin për i gradët tëne, edhe atash ne jemi në Medine. Dhe me kja Rasulullah, jemi në Medine, do të me lëshu pej në përë. Dhe thonë, që qani për i këti debati, dhe thonë, se si muslimant edhe pejgamberi alajhissalam dhe sahabët e ndaj i kanë dit me i koordinu në këto momente, ka së rëndësishme edhe atëherë kur ka pas probleme njëtën e tyre. Një rast tjetër është rastit të cilën transmeton Enesi radiallahu anhu, i cili thot, isha të pejgamberi a.s. thot dhe njëra prej nanave të besimtarve, njëra prej grave të pejgamberit a.s. i sjell pejgamberit dhurat ushqim, dhe pejgamberi ishte në atë dit në shtëpinë e Aishës radiallahu anha. Dhe kur i sjell ushqimin, Aisha nga xhelozia e merr atë pijat me ushqim, edhe e hudh për tokë. Dhe pejgamberi sa kishte pas musafirë dhe disa njerëz. Dhe ky ishte një moment i vështirë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, për këtë sjellje arrogante, për këtë rebelim që kishte bë Aisha radiallahu anha, si reagim xhelozie. Tani çka ndodh? Si e zgjidh pejgamberi alayhis salam këtë problem? Pejgamberi alayhis salam tani kishte dy probleme për të zgjidhur. Një problem, pejgamberi ishte i detyruar me jap një shpjegim për këtë sjellje, se kishte njerëz atë pranëshëm. Edhe e dyta, pejgamberi ishte i obliguar si me reagu përballë gruas tjetër e cila i kishte sjell dhuratën dhe ajo pjata u thy. Këtyre njerëzve që ishin prezant, pejgamberi reagoi dhe u tha: "Garat ummukum." Tha nona juaj, se gratë e pejgamberit janë nëna të besimtarëve, për Aishën, tha xhelozoi. Dhe me kësi gruaja, si gruaja jam, me si gratë juaja, këtë janë nisaj, këtë xhelozojnë. Tha, ndërsa, sa e përket kësaj që pjata është thy, i tha Aishës, sillni një pjatë tre, se ke bo zullum, do të më jap pjatën pronarit, ndërsa atij shërbëtorit i cili kishte sjellë ushqimin, tha pejgamberi, filloi me mbledh ushqimin tokë, tha falenderoj dhe thuj Allahut shpërblet që ka bërë shumë i shishëm, se pejgamberi e provoi. Domthon për mos më lëndu, edhe të sjellë problemin këtu me ata që ishin prezant, edhe mos më lëndu gruën e tij e cila kishte sjellë këtë dhurat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë, këto janë
shembuj që neve në tregojnë se cila është ajo qasja edhe trajtimi që i ka bo pejgamberi a.s. gjinisë femërore. Dhe për më ardhë në përfundim të kësaj, për arsye se argumentet që flasin për këtë aspekt janë të shumëta. Pejgamberi a.s. kërkon prej neve që ne të kuptojmë natyren e gruas. Dhe kuptimi i natyres së gjinisë femërore neve do të na ndihmon në menaxhimin ton sa më të drejtë dhe sa më korrekt në këtë aspekt. Pejgamberi a.s. përshkruan natyren e gjinisë femërore thotë gruaja është e krijuar prej brinës. Dalë dhe brit janë të shtramë. Kini po, pejgamberi a.s. e merë këtë shembull me bo krahasim natyren e gjinisë femërore me natyren e briu, bris, brinjët që i kemi. Thotë nëse dikush për juve provon me drejtu, se brina është e shtramë. Nëse dënë me drejtu, që ka ndodhë? Thehet. Ashtu është natyra e gjinisë femërore. Ti nuk mundesh me e ndry... Kështë talë e vishë thehet. Po të shpetoj nga dora, ajo ka mundësi, dy gjera ka mundësi. Ose ka me shpetu, ose ka me u thyrë. Ama me u gërvish, nuk gërvishë. Në të thëtë, ashtu është natyra pejgamberi a.s. Binëm pejgamberi s.a.s. në haqin e lamtumires, në ditën e Arafatit, në khutbën e ti të njohur, në mesin e porosive dhe mesajëve që i ka lansu, ka thonë, gratë e juaja i keni emanet prej Allah. Mirë, e qka në ujitet më shumë për balë atyre bëjkëqive që mundohen me në akuzu që ne nuk jemi korrekt, apo nuk respektojmë aspektin e gjinisë barazore, aspektin e gjinisë barazisë gjinore. Këta janë argumentet e mjaftushme që i përmenda, dhe krejtë në fund për me përfundu për me qenë korrekt, dhe për mësë më largu prej asaj frekuence që ne duhet të kemi shëmbëltyr për i gambinë në zëmë në trajtimin e gjinisë femërore, se tash dikush për juve ka më thonë hoqë të ke arë në Londër këtu dhe ke me shku pas pak ditve në Kosovë dhe në e hape këtë fajlë, e hape këtë teme dhe nësijlë e probleme, ha? Mundë të dikush me thonë, për mësë me lënë vend për manipulim, për mësë me lënë hapsirë që dikush me këshpërdor këtë, unë jam burzli me i përmend dy gjëra. Kritë shkur, që tash këto kanë të bëjnë me obligimet dhe detyrimet e gjinisë femërore për balë burave. Argumenti po, thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur të lejohej që ndukush t'i bëj sejgjde, ndukujt, kisha me urdhru grun me i bo sejgjde, burit të saj, mirë po sejgjdeja i takon vetën, Allahu Gjellu Ala. Mirë po shqyqoni pejgamberi alaihissalam në qëfar shkallët e lartë, e ngrit pozitën dhe respektin, që duhet gruja ta gëzëj për burin e saj, si kur t'ishte lejuar, ndukush ndukujt t'i bën sejgjde, kisha me urdhru grun me i bo sejgjde burë. Dhe e dyta, kër e shqyqojmë destinacionin ton deri në rritjen gjennet, ne si mashkuj, ne e kemi shumë më të vështirë rrugën deri të gjenneti, se sa gjinia femërore. Kër jemi të gjinia femërore, pejgamberi a.s. ka thonë, një gru e cila i plëtson 4 gjera e ka gjennetin. Për mashku i ka nuk vlenë, për mashku i ka standarde më shumë. Një gru i cila i ka 4 vepra, një gru i cila i kryin 4 obligime e ka gjenetin. E para ajo gru i cila falë namazin. E dyta ajo gru i cila agjeron Ramazanin. E treta ajo gru i cila runë moralin dhe nderin e saj. Dhe e katërta ajo gru i cila respekton burin e saj. Allah i ma kolaj në gjenet më shku s'ka si kështë. Wallahi kolaj, billahi, shumë letë. E ke falë namazin, alhamdulillah. E agjeron Ramazanin, alhamdulillah. E runë nderin, nderin, namuzi, morali, është i shejtë. Ne edhe flijojmë jetën tonë për nderin. Dhe a i cini vdes duke e mbrojtur nderin, shkon të ka Allahu? Si qka? Shihim, nderi është i shejtë. Dhe e katërta, e respekton burin tënë, e ke fitu gjennetin. A ka malet se kaqë? Nuk ka malet se kaqë. Allah na mundësof që t'jemi gjithë herë në të njëtët frekuenca,
me Rasulin a.s. ta kemi shëmbëllëtyr në jetën tonë, në të gjitha aspektet e jetës. Allahu adin më së miri, wallahu ta'ala a'lam.